Përshëndetje për edicionin e 6 të festivalit të poezisë. Përshëndetje për gjithë poetët, posaçërisht për mikun e gjithë poetëve, Faridin Shehun. Uroj shëndet e mbarësinë e familjes tuaja. Unë kam zgjedhur për këtë edicion stin alegorike. Jo fort e kuptueshme kjo pranverë e nizetes. Me regula të repta, masa, shtrengim, dhe bota shprehet, thret, nuk ndalet, me të vetmen fjal, vet izolim. Ska kulloren cep të sheshit, as ka lypsar në trotuar, ka veç polic me gojet mbyllura, një gjendje trisht dhe panxar. Dhe hum shikimi për te se dukshmes, i pafuqishmi mendim humbak, një ambulans merë kthesen fort para një lajmi që vjen pas pak. Per dhe lëshuar heshtim të ndrojtur, të armatosur veç me durim, dhe as kujtimi nuk vjen i shkoqur si që pas harrimit një përqafim. Hapet kosishta mbi flok të thinjur, dhe numrat rriten ditë për ditë. Qëfar është ky djallë tinzare i frikshëm që vjen papritur në kosit? Kush i dha leje të niset globit, me hyrje dalje pa pasaport, apo gjithçka s'është në dorë të Zotit, as në dorë të shkencës, çkurun poshtë. Plot 70 vjet ajo të kur, bram në një qoshe ashturën fijet, dhe përpasojnë ngritën armët që të luftojnë t'i pushtojnë yjet. Zdim ku ta hedhim peshën e fajt, sa largë e lartë të hedhim gur, ka pasur dzeza e vitet mbrapshta, por koha e tyre nuk ka qenë kur. Teksa të betuaret e Hipokratit, kësaj baterdije po i rri në bal, me mund Sizifi të padurzushëm, engjej, heroni kemi shpal. Kush do e zbuloj një ditë të re, që jetët tona kot të mos mërgojnë, nëse nesër mja shturur do ngryset, zoqst, zoolog, do në kërmojnë. Këndej të vetëmi të ta dëmbesin, ato që i bëm keq shpej do t'i prishin, në degu linjësh do t'ligjerojnë njerës të planetit të paditur ishin. Dhe dikur lodhem, pak sa dremitem, qetësisht që palat nga dalin byll, ca andra është gjendra bashk lebetitin për kartë mortore të varura në shtyll. Kjo pike zez në hark të hanës, si bebëza e syrit në qërpik, është shenje vleshme për hatër të këngës, për hatër të ndrës me pak muzikë. Kur t'i numrojmë vitet shaluar, aromën shtarë në dek, në shtek të stines, qëfar ishte malin e të munguar, mali pa thënë i dorëndines. Pa tjetër nesër do i zasim duart, do në gjatë jetohemi rishtas i ojmike, do flasim murt me afsht purpurt, për stinën norm alegorike. E koha ecën, e jetë arjedhë, ditë pranverore të tjera vinë, si para lajmë mes të universit, dy akullore në buzë në shkrinë. 4 prill, 2020, Prishtinë.